lindura ta ndërishëm për kohën tuaj. Aktualisht sa pacientë duke jenë duke u trajtuar në klinikën infektive? Ne klinikën infektive i kemi të spitalizuar që të sejt 22 pacient të cilet janë duke marrë trajtim në klinikën infektive, i kemi 4 pacient të cilet janë duke marrë trajtim në mjekimin intensiv. Atëherë gjatë 24 orëve u regjistruan mbi 2000 raste me COVID, a keni filluar me përgatitjet në rast se ka me pas rritje dhe më të madhe? Që nga fillimi i pandemisë, ne jemi duke bërë çdo ditë e metutje e përgatitje në mënyrë që të jemi në një situatë më të mirë dhe në mënyrë që t'i ofrojmë shërbim sa më cilësor qytetarëve të vendit tonë. Por duhet të potencojmë edhe në këtë situatë dhe në këtë kohë se pa vaksinim ne do t'i kemi vështirësi shumë të madhe. Numri i pacientëve shpresojmë që nuk do të jetë shumë i madhe kërkesa për spitalizim, por bëjmë apel që qytetarët të vaksinohen. A ka shtretër mjaftueshëm? Për momentin ne kemi 22 shtretër të zënë, po klinika infektive ka kapacitet 122. Kemi shtretër mjaftueshëm, po dash zotit që këta shtretër të mos i përdorim shumë. A ka pacientë të shërirë që jenë me variantin e ri me Omikron aktualisht? Nuk e kemi atë konfirmimin zyrtar, po thuhet që për momentin diku 70 ose 85% të mostrave të testuar janë duke rezultuar si Omikron. Pa dyshim që Omikroni tash në këtë situatë është prezent dhe është dominus, dhe shtami dominus, i cili është i pranishëm edhe të pacientët tonë. Qarë simptoma shenë duke shfaqër pacientët me Omikron? Po zakonisht simptomat janë të njëjtë sikur se edhe te pacientët e tjerë, me temperaturë, me lodhje, me vështirësi në frymëdhje, te ne vijnë edhe format e avancuara, të cilat kanë edhe prekje mushkërore shumë të theksuar, edhe paraqesin vështirësi në frymëdhje, me temperaturë, me raskapitje, lodhje, vështirësi në lëvizje. Të gjitha këto simptome klinike janë të pranishme edhe te varianti Omikron, sikur se edhe te variantet e tjera. Nuk ka ndonjë simptom që është specifik për këtë variant sesa variantet e tjera që ishin më parë. Varianti Delta është duke dominuar ende në vendin tonë? Jo, tash edhe më parë nuk është duke dominuar, tash më varianti Omikron është më i shpesh se sa varianti Delta. Atëherë, a mendoni se Ministria e Shëndetësisë duhet të merë më shumë masa, tani masa jemi në rritje, për parandalime? Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik jep rekomandime dhe vendimet e Ministrisë së Shëndetësisë duhet të zbatohen nga të gjithë qytetarët e Republikës, edhe nga vendi jonë, sepse duke i respektuar vendimet që dalin nga paneli ekspertëve, situata do të jetë nën kontroll dhe rrjedhimisht do të kemi më pak spitalizime dhe dhar zote më pak lëndime të jetrave. Çka mendoni që ka ndikuar tani aktualisht që është ngrit numri shumë shpejt, në një kohë shumë të shkurtër? Një dukuri e ngritjes ka qenë e pritur, sepse në tërë rajone, në tërë Evropën kemi pas shpërthim epidemiologjik. Edhe Kosova, sikurse vendet e tjera, është pjesë e Evropës dhe dukuritë e tilla pa dyshim që do të ndodhen. Sigurisht që lëvizja e madhe e popullatës në fazat e fund vitit është një ndër faktor, por faktor tjetër duhet ta potencojmë se është edhe vetë natyra e variantit Omikron, i cili ka kapacitetet të mëdha të përhapjes. Ai përhapet rrufeshëm dhe një gjë e tillë ka qenë për profesionistët shëndetësor, për posaçërisht për infektolog ka qenë një bukuri që e pritur që do të ndodhë. Dhe për këtë arsye ne në këtë fazën e mesme kemi bërë hapa të duhur me qëllim që të jemi në gjendje që të ofrojmë shërbim shëndetësor sa më cilësor që të jetë mundur. A mund të themi se ka ndikuar edhe gripi sezonal? Jo. Gripi sezonal nuk ka ndikuar. Gripi sezonal ka sezonalitetin e infeksionit të vet. Tash të duket që edhe ky Omikroni ka një sjellje shumë të çuditshme, jo shumë të zakonshme, po jemi duke e përsjellur sjelljen e tij në mënyrë që të ardhmen të jemi më të përgatitur që të përballemi në mënyrë sa më cilësore që të jetë mundur. Cili kishme si një apel juaj për qytetarët? Apeli është sikur çdo ditë që them qytetarëve që të vaksinohen, sepse duke u vaksinuar e mbrojnë veten, e mbrojnë familjen e vet, edhe japin shembullin e mirë që shoqëria të funksionojë dhe dhar zoti që sa më parë të dalim nga këto situata të shtrëngimeve, nga këto situata të krimit të stresit popullor, sepse kur paraqitet një sëmundje e njëjtë në masë, normal që këtë shoqëria është e fokusuar të sëmundja e jo të pjesët e tjera të jetës që janë shumë më të rëndësishme sesa që të vijë të këto situata.